Nuk e pranojnë. Kemi akuzuar. Projektligji për legalizimin e kanabisit mjekësor u bë shkak për debate në komisionet e kuvendit. Është një mas e marë për të mbuluar kultivimin ilegal të kanabisit në Shqipëri. Dhe është i haratë që pëj paguhet nga vëndi kontrabandistëve. Kështu që kjo është i çështje që kërkon vëmendje. Nuk mund të kalojmë ne me dy fjalë. Kjo është hera parë që ky komision diskuton një ekonomi të re dhe informacioni që ne kemi është i mangët. Nuk mund quhet informacion 77 bën 42 që tha zoti Braçë dje këtu. Pavarësisht kërkesave të opozitës që drafti mos të votohet, projektligji kaloi në parim në komisionin e ekonomisë. Kush është dakord me ligjin në parim? Pro? Kundër ka? Kundër. Okej, 1-2 kundër, ka tjetër kundër? Kundër gjithë, po, kundër, abstenim, po, miratohet. Albana Vokshi tha se ky ligj do të sjellë efekte negative tek të rinjt, ndërsa solli edhe njëherë në vëmendje shpërndarjen e drograve në shkolla. Gjithë që jetojmë në Shqipëri e dim situatën e rendit, dim mundësitë e kontrollit nga ana e organeve ligjzbatuese. A jemi ne në gjendje ta kontrollojmë këtë prodhim, qoftë industrial, qoftë edhe mjekësor. Por nga ana tjetër, ministria e Shëndetësisë u shpjegoi deputetëve qëllimin e projektligjit. Këto ja do të jenë në produkte apo produkte të cilat do të shkojnë vetëm për eksport. Pra, për qëllime mjekësore, por i referohen eksportit, jo përdorimit në vend. Pra, në këtë fazë ende nuk lejohet, pra ky projektligj nuk do të lejojë përdorimin e në produkteve apo produkteve të kanabisit për qëllime mjekësore në Shqipëri. Nga Komisioni Ligjeve, deputeti i Partisë Demokratike Sajmir Koreshi gjeti një tjetër mënyrë për të reaguar ndaj draftit të qeverisë. Gjova këtu që janë pyetur grupit interesit, po dhe nga relatori, po çunat e Londrës, shtat Spanjës nuk dinin gjë. Se ka një eksperiencë theksuar tani ata. E mira është i marrim se mund të luajnë të rolin e agronomit, mendoj unë. S'kemi pse i lam, ne me grim, vinë, çunat këtu.